Prefekti i qarkut të Korçës Nerdi Ljole ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për të uruar 7 marsin për mësuesit, roli të cilëve është i madh në edukimin e brezit të ri dhe në zhvillimin e gjithanshëm arsimore kulturore të kombit. Edukimi është i pandar nga libri, ndaj Ljole, për të dytin vit radhazi në bashkëpunim me shtëpitë botuese dhe Akademinë e Shkencave, organizohet ceremoninë e durimit të librave në gjimnazin e qytetit Themistokli Gërmenji. Ky është viti i dytë në fakt që organizojmë një aktivitet të ngjashëm edhe predispozita është që ta kthejmë një lloj tradite. Për këtë vit kemi mundësuar rreth 3000 tituj të grumbulluar edhe ne kemi menduar që ato t'i shpërndajmë në të 30 gjimnazet e qarkut ton. Patjetër një fond i posaçëm do i dedikohet edhe fondit të bibliotekës së universitetit, edhe të bibliotekës së qytetit. Mesazhi në këtë lloj aktiviteti është për t'ju përcjellë të rinjve ndjeshmërinë që të jenë gjithmonë pranë librit. Edhe në rrethanat kur teknologjia ka një ndikim jo të vogël në jetën tonë, edhe me këtë rast do doja t'ju përcjell nga një urim shumë të përzëmërt mësuesve të kësaj shkolle, të gjithë qarkut ton, po edhe të gjithë Shqipërisë, pse jo, ditën e 7 marsit. Një pasuri që i shtohet bibliotekës së shkollës sonë, por besoj edhe bibliotekave të shkollave të tjera, të janë rritjet sociale ato që kanë zënë pjesën më të madhe të kohës të nxënësit dhe ne duam t'i tërheqim drejt librit. Nga kjo aktivitet, Ljole përcolli urimin për mësuesit, duke dhënë njëkohësisht edhe mesazhin mbi rëndësinë e librit të leximit.